Ja parti zvegjel, u rikthyem përsëri në studio, unë dola e prita këtë djalin e vogël që është një piktor i vogël i ardhshëm, i cili do të na thotë emrin se duhet që ta dëgjoj pak edhe unë mësova emrin, ma tha, po duhet ta dëgjoni pak edhe ju, ta mësoni si ka emrin. Do të thosh pak emrin? Po. Si e ke emrin? Kristian Naska. Bravo. Se sa bukur e tha Kristian Naska. Kristian, sa vjeç je ti? Unë jam 6 vjeç. Ja të pëlqen shumë piktura, a? Po. Bravo. Si kishe kaq kohë që thosh Kristianin, kishe shkruar në Facebook, ju dua të vi. Edhe erdhi. Mos mendoni se shkruaj Kristianin vet. Kristiani thoshte babit e mamit dua të vi ke misioni. I shkruan te babën e mamin, erdhi te qendra Madjar tu takuam, pikturuam, mi sot e piktura sot i tregojmë këtu se ka bërë shumë piktura, edhe erdhi ke misioni. Apo jo? Po. Përveç pikturës çat pëlqen gjë tjetër? Karate. I pëlqen ata karate. Una. Si kush ka ardhur? Unë i pëlqej. Kush ka ardhur? Kush është kë? Trajt në vërtetën. Erdhi Pogu. Pogu. Kristiani, po Kristiani nuk është vetëm piktor. Po, ta më vjen shumë keq, po ne dolëm e pritëm, jo ti. Ashtu, ha? Pa. E takove Pokun të shpar? Pa. E takoj Pokun, doli një fotografi, po ne ta që hutova këtu me Kristiani, se më kasi dhe piktura, dhe unë po pash piktura, i harova, edhe Pokun, si puna im, edhe kremviqet, kurse Poku e ka mëndi ke kremviqet, pra ne flet, jam dhe unë, do kremviqet, do t'i japim një kremviqet, t'i japim me një kremviqet? Pa. T'i japim Pako, apo t'i japim një nga të të voglet? Pak. Pako. Pako, ti japim Pako. Si e do? Hot dog, hako apo e do të tymosur? Të tymosur. E dash të tymosur. Ty si të pëlqen? Të tymosur atë? Po. Këtë të tymosur atë. Hajde këtu afër pak ti shofim pak kësë janë bashkë një të pikturë që më kësë jelë. O, që kam plot piktura, sa shumë pas ka. Sa shumë piktura pas, sa do të rëgoj se do. Të rëgojmë pak pikturët. Ma hajde këtu janë të fundit që ke bërë. Poku, shiko to si personaje, shiko si ka bërë sytë, janë gjithë. Po ti shikosh edhe mendes ja për laps, to janë gjithë figura, është goja, syri, don, siç i bëjmë tek filmet vizatimor. Një lloj. Shumë bukur këtë. Bravo Kristian. Po Kristiani si edhe atë. Edhe kjo tjetër këtu, këtu janë modelet e flokëve. Shikon Poku si janë me modelet e flokësh. Modeli jo nuk është, nuk ekziston. Ne ke më të veçantë. Poku ka ndryshe flokë. Asi jo ti nuk e gjej Kosta. Ka si jemi. Ja. Shikoni këtu, na ka bërë një pikturë modele Kristiani. Po kur të të bërështi flokët gjata se të mjenë? Qofim, nuk e dim. Ja kjo piktura moderne Kristianit. Kurse këtu janë pëllëmbët e dorëve të Kristianit. Qikoj ka bërë oktapodi. Si e bërë, e vendosi këtu dorën, për para, i vendosi pëllëmbët e dorëve, kështu i vizatoj, pasta e ktheu letrën për mbys, edhe i bëri oktapodët. Pëlqen oktapodit? Pa. Është i mirë, a? Shi, shi, bani mëndë që kemi bërë ke misioni. Edhe të kartolinat. Shikone? Pa. I mban mën të? E ka bërë më mirë se unë. Më mirë se ty e ka bërë. Pa. Kështu thot Poku i kam bërë dhe unë, thot i kam bërë dhe unë, po s'le ka silë të akoma. Nuk në i mban fshevrat veta, pikturat e veta. Ja, edhe këto. Ti vendosim e to, këtu ti reguloj. Do e të regoj pak edhe këtë punimi tu që ka bërë me bërë lapsi Kristiani. Shiko sa bukur ka bërë. Besoj e mban i mën të ka bërë të një mision. E ka parë të realizuam ne. Bravo Kristian. Kurse këtu, Kristiani ti kanë hikur sytë dy lbido, me thënë. E më bandim të këti mëndë këtë që kemi bërë? Kemi bërë, do më thënë, të djali me dy lbi. Edhe Kristiani pas realizuar, më pëlqen shumë edhe bluze që ka bërë. Edhe duart këtu, po në kanë hikur ato gotat. Sprish mund, të gjithë dy gota, unë të tja vendosë. O, sa bukur, shizë. Kanë bërë në kopësht. Këte ka bërë në kopësht. Ky është shoku jotë, i gjungës. Te ka shok Poku në gjungë, shikon të gjabrë se e burë ka dalë? Shumë bukur, bravo. U lodhe shumë kur e preve? Pa. Se do kujdesi, kur e pritet, do shumë kujdesi, e pritet rreth i qarkë. Mendo se këtë këtu si bërë. Ja dhe këtë elefantin këtu. Në mua Kristiani më pëlqen shumë Poku, sepse përdor ngjyra shumë të bukura, shumë të ndezura. Pa. Shikoj si ka bërë tu, po kështu edhe këtu që ka bërë avionin. E pa avionin, për disa e thjeshtë është avionin për të bërë, duket i vështirë. Mbandon si bëm si pikloti? Në që është një pik lodës, një pik kuj. Në në gjithë kjo bëhet një si pik, pastaj bëjmë kratë. Që të bëhet e thjesht, edhe shpet edhe bukur. Shikone? Ja. Edhe këtu. Qiko që fa një gjyra është ka përdojrë? A, filni. A. E njefë të ti. Pa. E njefë, se shkonë cirkë shpesh, po këtë qiko e cirkën. Edhe, këtu përbindë që në deti, do me që ka bërë me dorën e ti. Edhe një shtëpi. Po atë, shpinë du të qikoj pak këtë shtëpinë. E kam bërë në shpi. E bërë në shpi, ta shikojmë pa t'ja të rëgojmë gjithve këtu si e bëjmë. O, sa e bukur pas ka dalë, edhe qatia e këshume njyra, shumë e bukur. Shikone, prit, t'ja hapim to pak, t'i mbledhim to gjithve, t'i vendosim to këshu poshë që ishën, si i ke vendosim mas radhës, e? Nëse kujtetë që më është
Kristiani, në këtë që them gjithë fëmijëve, jeni shumë kujdesshëm kur i ruani pikturat. Ne më shumë ndonë të fëmijët jemi aty të qendra Madi Art, këtë gjë bëjmë, i ruajmë të gjitha pikturat, për arsye sepse ne kur bëjmë ekspozitën, duam që gjithë pikturat të jenë drejt. Shikoni këtu si palosin dhe vendosim këtu këtë. Poshtë. Edhe këto të tjera të vendosim këtu me kujdes, jo trin drejt gjitha. Epoku se bëre me dorë, vetëm ai ta bën me dorë, ty ta bën për shëndet ty Kristiani, ti hiç fare. Ne takova Kristianin ti. Po dimë di që takove. Ja, ti spostojmë pak këto këtu që shikoj pa Kristiani edhe shtëpinë që ka realizuar. Shikoj me çati me gjitha, sa burr ka dal. Shumë shtëpi e bukur që ka. Pa. Shikon? Shumë. Kështu ta bësh ti, tani ta palosim përsëri dhe këtë siç ishte kështu. Ta vendosim në dosje brenda. Edhe llastikun, edhe i themi për në Francë. E kemi gati. Ti aty e ke mendën do të vish në Francë, po nuk marr. Tani, çfarë do të bëjmë? Çfarë do të bëjmë? Grenvichet haku i kemi këtu, apo jo Kristian? Po, i ham. I ham. Po. Ato do bëjmë, do t'i hajmë. Po do t'i hajmë pasi të përfundojmë emisionin, sepse unë duhet bëj një kartolinë. Edhe me që kam Kristianin këtu pranë, dhe është edhe java që kemi Pashkët. Çfarë do të bëjmë? Një kartolinë dedikuar Pashkëve. Domethënë me këtë letër ngjyrë shile që mora unë, shikoni këtu. Duhet të jetë tam si bari. Nga që për pasha bëjmë, marim ato vezet e njërosin vezet e kuqe, por nuk do bëj vezet, unë do të bëj një pull me gjithë zogun e saj që hecin, si thua? Po. Si do të bëjmë, shiko këtu. Unë do marrë të lapsin këtu, dhe këtu do të bëj një rrethor. Shiko këtu si do bëj rrethorin? Në shiko? Po. Në do bëjmë dy rrethor, po që. Nuk është e bëjmë vetëm një, më bëjmë edhe dy. Vini ta bëjmë më të vogël. Si thua? Se është zogu. Atëherë, rrethori tjetër të jetë këtu më i vogël. Atëherë çfarë bëj? Po marr tushin unë, të ziun, edhe ta bëj ta shikojnë e fëmijët e tjerë, se ndoshta nuk e shikojnë mirë. Mirë? Shiko si e bëjmë rrethorin me kujdes. Një rrethor këtu. Kristian, edhe një rrethor tjetër këtu. Tani ti që i vogël si mund t'i bësh to? Me kompas. E di çfarë është kompasi? Nuk e di se është i vogël, Kristiani kompasi nuk e njeh. Ose un tani Kristian çfarë do të bëj? Mund këtu, un këtë do ta pres. Deri këtu. Ktu tani. Do bëj këtë. Shikon këtu, duket tamam sikur është edhe një sjepin këtu, pulës edhe këtu. Dhe ti bëjmë edhe syrin këtu. Si të duket? Shumë mirë. Atëherë një ta gjithë do bëjt edhe këtu. Do pritet kjo këtu, dhe këtu do t'i kemi edhe këto, edhe këtu. Edhe këtu t'ja bëjmë të vogët. Edhe syrin këtu. Shef? Por, parë si t'i prejmë, unë duam t'i ngjyrosim. Do ngjyrosim si me të kuqe? Bëj këtë të kuqe. Këtë t'i lëmë të bardë, vetëm këtë të kuqe. Pasaj edhe këtë tjetër. Unë duam bëjmë, dhe unë do bëjmë sjepin. Të ndimojmë të dy njëri tjetër, shikon? Ju ndihmoj pa Kristiani se vetëm se pokus më ndihmon. Kështu që qyti marr Kristianin e Kristiani këtu ndihmon. Shikon sa shpejt e bën. Edhe po doli jashtë nuk e prish pusën, do ta prej me këshërat. Mi Kristian. Po sta po unë të ndihmoj, po shikoj. Ti shikon edhe han. Këto të dyja bën. Po. Pse pak është? Shumë pak. Unë dua më shumë. Edhe. Po shikoj më shumë. Dhe shikon sa shpejt i bën. Jo të mësosh edhe ti. Bravo Kristian. Shumë shumë mirë. Edhe shpejt, edhe saktë. Çfar bëj tani unë? Marr gërshërën. Kristian shiko këtu. I heqim këto me radhë. Në këto të mdhaja, ti nuk nevojitën. Të mos ta pengojnë. Mirë? Shiko si e bëjmë të këto këto? Si e thash. E prej këto këtu. Rumbullak gjithën. Këta nuk të japë të ndimoshën prej, sepse është shumë e fortë, është karton kjo. Edhe prandaj po e prej unë. Mirë? Se mos më thuash pasaj s'ma dhe, vetëm gjërosa. Apo nuk thua gjithë. E presun që që kosta. Kristian, kur tritë, që ke që bësh? Piktor ke që bësh? Policë. Bësh policë? Po. Po pse? Po e kam shumë qef. E kemë shumë qef. Me roba blue? Po. Ta shi pëlqen robe ty, apo të pëlqen polici? Edhe polici dhe robe. Ta shi tjetë që polici rrugora, apo me makinë, me motorë, që polici ke? Gjë që kosta, ne dy që kemi polici? Në motor, e pa ty e ka qef, se ka policë me motor, ka policë që jetë në këmbë, ka policë që jetë në makinë, ka lloj-lloj policësh.
Unë mendova si mbështirë për policë rrugore me makina, po këj pa që s'ka i qefe motora. Shefe? Po ty poku? Kur të rritë që do bëhesh? Policë. Policë edhe poku. Da. Tani, shikon të këtu, Kristian? Dhe e prejmë këtu, gjithashtu. E prejmë deri këtu. Mirë? Tani, ta bëj gati dhe tjetërë, nuk? Ti pastroj pak vëndin këtu. Shikon këtu? I eqim të copat, që nuk nevojitan. Dhe me kujdes, si qem këtu unë, e prej deri këtu. Dhe vazhdoj. Rumbullak, prerjen. Megjithse, ky me qesh zog. Si thua, do ma bësh të verë të gjithin? Okej. Okay. Se gjithë zojt janë e vegjë nuk janë të verë? Poj. Hmm? Mos ta bëjmë të bartë, mos i bëjmë një loj. Si që është mami vetë. Unë po e prej një këtu. Që të dalohet. Që të dalohet, do në kërësën, kjo është i verë. Si po, ku kërësën, do t'jetë një loj me mua. Ka bërë dhe gjaketën si e imja. E, thot, duke, si, edhe unë do bëjmë piktor, thot, si Gjergj Kosta, thot. Më bje kejtë Gjergj Kosta, unë jam piktor. Je, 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 je piktor. Vendose këtu, edhe t'japet e njyrën e verdhën, ta eqim ta, mere këtu. Edhe ma bëj, tani, shiko këtu. Të këtu, kur dhe palosim këtu, kraun, shiko këtu, në bësh të këtë të verdhë. Mirë? Atëherë si zvejtë, shikoni këtu si e kemi këtë? Unë këtë e preva këtu. Me që e preva, ja edhe Kristiani për njërë. Qëfar bëjmë? Këtë këtu e palosim. E palosim këtu, shikoni, e duke ta mamë sigur që edhe krau i pullës, dhe i hapet kjo, si që ndronë këshu e hapur. Dhe unë për e njës, ta vendosë të këtu për para, të marë njëtësën, një gjatë sa koj Kristiani ka njërosur pullën, atë zogun e pullës, edhe i kemi gjitha gati. Unë, shiko Kristian, për vendosim gjitësën, në shumë gjitëse, që të gjitët mirë ajo. Po ku? Ta. Qa për bënë? Po sho. Qa për shef, mua apo Kristianit? Të dy. Të dy, e? Ta. Si të duken pikturët e Kristianit pëlqyën? Shumë të mirë. Kristianit pëlqyën pikturët. Mhm. Shiko ku vendosim të në mesani, Kristian? Po. Si e vendosa? Ashtu, mbaroj dhe atë të angjisim dhe ata. Ta bëjmë gati. Edhe pake. Bravo. E pas e kujdesim ishe Kristiani me të mbaruar, e mori tushin aty, e mbylli, nuk e latë hapur. Do ma ngjitesh ti këtë? Apo ta ngjisun? Ta vendos tu unë. Mirë, edhe ky këtu, po ecin të dy. Atëherë, po marë tushin e zi, çfarë do bëjmë? Këta të dy janë në një fushë po ecin. Mirë Kristian? Mirë. Kur ecin ushtarët si ecin? Në rresht. Në ecin në rresht. Do të bëjnë edhe këmbë kështu, ha, kur ecin. Ha? Edhe policët e bëjnë ato kur ecin? Pa. Nuk e po kurin në mëngjes që rreshtohen atje që bëjnë rreshtore apo si ke parë mëngjes ti? Si ke parë mëngjes? Rrin edhe ngrenë këmbën kur ecin si me hap ushtarak. Edhe ne mund ta bëjmë këtu, këmbën këtu. Edhe këmba tjetër që po ecën këtu. Edhe ky tjetri që po imiton mamin e vet. Edhe këtu e përfundua. Ja të rëgëm gjithë fëmijëve këtë që bëmë ne. Vendosim edhe ngjyrën e verë këtu dhe gjithë vitë shikojnë dhe se si ne realizuam për këtë pullën së bashku me zogun. Do me thënë, doli nga veza. Të letrën e doti? Sa bukur? Jo, ta lemi të letrën, nuk të në vujtët. Kristian, shiko këtu. Unë të uroj ty njërë gjithë mirat, se kemi dhe pashkët. Edhe unë. Edhe pokut, të dy, të kalor sa më mirë, dhe suksese edhe kur shkosh në shkollë. Mirë? Faleminderit. Edhe kur të rritësht, bësh një piktor i mirë, edhe policë si që ke qefti. Do se ka dhe policë edhe piktorojnë, mos me ndonë një se nuk din piktorojnë policët, edhe oficera ka që piktorojnë. Apo jo, i ke parti? Po. Sepse nuk është piktura vetë mondopol vetë për piktorët, kështu që mund bësh edhe policë edhe piktorët, gjitha bashkë. Kështu që, si shikon e erdi fundi emisionit ashti, Kristian, e duham të i përshëndesin gjithë fëmijët. Në bajë pak kështu të jo tregojmë që të tregojmë fëmijëve, sepse dua që gjithë fëmijët si që kanë do të realizojnë të kartolinë, ta bëjnë, ta nxjerrin një foto ose një video e na dërgojnë këtu në emisionin tonë artista Akfak. Si thua? Po. I thua dhe ti ta i dërgojnë? Po. Ah, bravo. Dhe me të dërguar, më një herë mbas emisionit që përfundojmë ne, do të ndiqni rubrikën artisti vot Akfak, ku shikoni ju punimet që na kanë dërguar, shikoni shokët, miqtë tuaj, kushërinë tuaj, të cilët kanë dalë sot në televizor. Apo jo? Po. Tani, ti kë do të përshëndesësh? Do të përshëndesësh njëri? Jo. Si jo? Mund të përshëndesësh mamin, babin, mësusin ke shkolla, shokët e shoqet, ke qefti përshëndesesh? Ha?
kë ke më shumë dëshirë të përshëndesësh? Ma. Mamin. Mamin, thot, ja. Pa, po ti poku kë do të përshëndesësh? Vete. Vete, naj. Pa. E shef si e sej, vesh për vete. Ai do të përshëndesë, thot, më ndjeka, po ti jam Krevice, po ti jam përshëndesë, do të përshëndesë poku, do të përshëndesë edhe Kristianin, se më dhaj Krevice, do të. Ja. Ti poku kë do të përshëndesësh? Vete. Vete. E po mi unë do përshëndesë edhe Hakon, që nga ka bërë mundur emisionin, me gjitho Krevice të nga ka dhënë. Edhe studion ku lodhë që ta ka dhe një të borja kajtë mire që pikturaj me këtu. E shef, ti vetën, ti rike vide jote. Kurse me Kristianin, do hikim tani, do hajmë Krevice, a i lëpijet e. E shikon si bënej, dhe do t'ju themi gjithë fmive, miru pafshin në mision e ardhshëm. Miru pafshin. Miru pafshin. Miru pafshin.
Përshëndes Pokun dhe Gjaxhi Kosta, mirë pafshim! Thank you.